Kandidati i Partisë Socialiste në Bashkinë e Durrësit Vangjush Dako ka qenë në fshatin Manskuri, një fshat kodrinor nga më të largtit në Bashkinë e Durrësit pas ndarjes së re administrative territoriale. Në takim me banorët e fshatit, Dako u shpreh se i njeh me imci të gjitha problemet e Durrësit, por edhe të Manskurisë dhe fshatrave ngjitur me të. Në rendin e punëve që do të kryhen janë ndërtimi i shkollës së fshatit, krijimi i inspektoratit të arave, si dhe kanale vadice dhe rrugë në ndihmë të fermerëve, e po kështu zgjidhja problemit të ujit të pishëm pas investimeve që do të kryhen në të gjithë Durrësin. Problematikat me tokën bujqësore, me buqit, furnizimin me ujë po ashtu e dim, ju zotojmë edhe për ndërtuar shkollën, cila është e domosdoshme për banorët tuaj këtu. Do të krijojmë edhe inspektoriatin e arave për të mbrojtur tokën bujqësore nga abuzimet, nga mbylljet e kanaleve, nga ndërtimet. Njëkohësisht duam të ndërtojmë edhe gjithë rrugët e parcelave që shkojnë nëpër ara për t'i dhënë mundësi bujkut që të uli sa më shumë kostot, të rrisë rendimentin për shitje.